Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. 25 koriku ishte dita më e nxehtë në vendin tonë, ku mësohet se temperaturat maksimale shkuan deri në 42.8 gradë Celsius dhe qytetet më të nxehta ishin Elbasani, Berati dhe Tirana. Por fatmirësisht, valës të nxehtit i ka ardhur fundi dhe ditët që vijnë do të jenë më të freskëta dhe temperaturat do të shkojnë deri në 35 e maksimumi 38 gradë Celsius, transmeton Shikopik News. Që temperaturat të jenë normale dhe të shkojnë 33 deri në 36 gradë Celsius. 10 ditësh i parë i gushtit do të jetë edhe me rreshje shiu në vendet malore, por ditët e nxehta do të jenë kalimtare, edhe pse mendohet që vera do të zgjas deri në shtator. Transmeton Shikopik News. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.